Pasa liberishës, të tjerë deputet janë shpallur në ngrata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Spartak Ngjela nxjerr informacionin. Blinken na i vuri dokumentat para. Avokati i njohur Spartak Ngjela shprehur se Lulzim Basha po ecën shumë mirë në rrugën për të larguar Sali Berishën nga skena politike pas shpalljes në ngrata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk ma merte mendja që e kishte atë potencë. Berisha është në ngrata së bashku me familjen. Blinken na i vuri dokumentat para dhe tha, ishin tre deputet, ka thënë Ngjela.